Ilir Shaqiri përgjigjet Tan Bramës, zili qarët të mendojnë, koreografi Ilir Shaqiri ka reaguar pas deklaratës së Tan Bramës se i shkruante vetëm për interes. Fituesi Big Brother VIP Albania pretendon të kundërtën e asaj që ka thënë Tani ditën e sotme në media. Ai ka publikuar një thënie në profilin e tij në Instagram ku thuhet: "Respektoj ziliqarët tuaj, ata janë në fakt persona që mendojnë se jeni më i mirë se ata." Iliri dhe Tani duket se krijuan një miqësi të gjatë dhe të mirë në reality show, pasi dhe profesioni i tyre ishte i njëjtë dhe temat e bisedave të tyre ishin kryesisht rreth baletit.